2026, ku një gazetar ka zhvillim të ullët të intelektit të tij. Më herët janë quajtur imbecil dhe idiot, po s'po e fëndoj sot. Në momentin që unë të ofendoj mbi nivelin tënd, kështu që nuk preferoj me. O vlla, ku e prek ti, çat kam baun ty? Jo, nuk jem prek as pak, kjo tregon për ty më tepër se sa për karakterin tim. Ndërkohë, sa për Kristin, po preke, nam ke prek kur jena ullë të tavolina. Çu? Po të kom prek shumë. Faleminderit, pra ta çifili e quajun, a kupton? Rogart, unë nuk e kam fare problem me turmën tënë dhe me kompaninë në falimentim që e ke kriju. Lene mëse kompanija se egziston, po ta mija dhe në tru. Qka të duash, mu fare nuk me dridhët asë shërpiku. Pyetje, më thejt lutem. Për karakterin dhe intelektin tënd, unë di mjaftueshëm të flasë, por nuk flasë sepse kam një fije personaliteti. Jo, e ke bati me vajzat dhe me tjera. I kera dorën ligë, si ke bati. Uroj t'ja pafsh hajrin këti Big Brother. Do zoti ja ma të mirat, po jap më të mirat. Kristi? Për situatë që është hera e disa, do me thënë që diskutohet kjo gjë për mua këtu brënda. Është vetë një armë që ka... Rogerti ka pasur këtë lloj qasje që nga fillimi dhe e përdori kartën e fundit pasi mendoi që pas një zarfi të zi do kalonte në nuk e mendonte që do kalonte në rehabilitim dhe e doqi kartën e fundit me mua. Nuk e di, kur më ka pyetur her pas here më është dukur si një interes personal të pyesësh dikë në mënyrë konsistente, do me thënë çfarë orientimi seksual ke ti. Do t'i kthej një përgjigje sonte, më vjen keq ndoshta prish një dashuri platonike nga Rogerti kundrejt meje. Dua t'i them që nuk jam gay, nuk kam një homoseksualitet, jam heteroseksualitet. Shumë bukur. Vjen shumë keq të të pyej zemrën, po ta pyej zemrën ndoshta duke parë interesin tënd personal kundrejt meje. Megjithatë, kjo ka të bëjë me lojën e pis që ky njeri ka bërë këtu brenda. Ky pislëk me dy sy dhe me dy këmbë që ka bërë këtë lojë pis këtu brenda. Duke nisur që në fillim, duke u marrë në familje, jo vetëm me mua, po me gjithë këtu brenda. Duke prek moralin, duke prekur. Jo, okay, Ledion aman. Jo, se kam një pyetje për Rogertin. Rogert, a i ke bërë këtë pyetje për orientimin seksual Alesios? Alesios, jo, s'ja kam bërë Alesios. Jo, Alesios ka s'ka dhënë dorën kur e ka dëgjuar këtë. Aja ke bërë Malit? Malit, po. Aja ke bërë Stenaldos? Jo. Aja ke bërë Mateos? Jo. Pse ke vendosur t'ja bësh Malit, Kristit dhe Shëndrit? Ja kam bërë dhe Selins. Edhe Selins. Po, le të lutem mos e hiq fare pjesën e... Këto janë lojtarët e përzgjedhur që du me bëjnë pyetje si gazetar që jam unë, gjashëm e thjesht. Dhe në fakt Selin është tallur për lesbikët. Yes, që s'ka pse, sepse përdorë drejt një komunitetit shumë nderuar, që unë i përgjoj dhe i mbështes. Kjo më thot që unë jam homofob, pa akuzuken për një orientim seksual. Unë s'kam ofenduken, unë kam bërë një pyetje, në qoftë se kjo femën mendon se një pyetje për një orientim seksual që unë kam dëshirë t'i pyes 5 banor, kjo më thot mu homofob. Homofob me t'i zojnë, do të thot kur unë akuzoj dhe e shaj një diken sepse i përket një komunitetit, unë se kam bërë atë gjë. Dhe Mali ka qenë aj që i ka akuzu atë për talje, dhe Mali mund t'japin më shumë, por jam i bindur Mali sot ka ndryshu mendje, sepse është me grupin Selin dhe jo me grupin Rogert Miri. Kristit? Të lutem mos e hiq fare qendrën duke kaluar tek të tjerët, jam duke folur unë dhe dua ta mbaroj këtë që jam duke folur. Dhe po thosha, ka të bëjë me kartën e fundit. Po ki parasysh që dinamika, nuk dua të përsërisim diçka të cilën e kemi konsumuar. Jo, nuk përsërisim diçka të konsumuar, po ama dhe kjo është konsumuar për disa të njerëz që me Kesin, që me Senon dhe po vazhdon prapa akoma këtu dhe po përsëritet, ëh. Dhe me njërin që ka dalë sot jashtë. Kështu që nëse flasim për përsëritje, kjo është e katërta herë që unë diskutoj këtë gjë këtu. Tani unë nuk do duroj asnjëherë që të vinë disa të tjerë nga jashtë e të vazhdojnë po të bëjnë të njëjtën gjë, duke lexuar disa komente jashtë dhe duke ardhur ti përdorin si kartën e vetme dhe të fundit kundrejt meje. Dhe çfarë ndodh? Duke qenë ky njeri që është dhe ka qenë gjithkohë përpara meje,
duke bërë këtë lloj pyetje, duke prekur në familje, duke prekur në dignitet, duke prekur në moral, vetëm e vetëm për të ulur imazhin tim. Dhe jo më këto. Tani pretendon jo vetëm që unë këtu jam sonte nga publiku, po pretendon edhe këtë tjetrën, që unë sonte jam në produksionin sot. Megjithatë, Kristi, më dëgjoj Ledion. Të lutem Ledion, të lutem. Që ti mund të ndihesh i prekur. Arsyeja, po jo për që të kuptosh. Arsyeja, një sekond Rogert, arsyeja e pyetjes time është sepse nëse Rogerti të njëjtën pyetje ja ka bërë shumicës prej djemve aty brenda. Për të mbuluar gjurmën që e ka pasur kartën e fundit me mua. Dhe çfarë ndodh? Në momentin që ky kalon në rehabilitim se pritet të dilte, duke djegur kartën e fundit me mua për duke më bërë pyetjen, këtë lloj pyetje që ky bën, çfarë ndodh? Vin Shëndriti dhe krijojnë këtë situatë bashkë me atë surratin e shëmtuar. Unë jam me trimi që i ka pyet se që ai pas ka pretenduar kur unë jam atakuar së pari në situatat e para, ky ka qenë ai që gjasë me mua më ka mbrojtur dhe kur ka ardhur më ka fryr tymi në fytyrë sepse e kam përgatitur situatën më përpara dhe unë e kam pyetur, po ti je i sigurt për veten tënde dhe më thot nuk jam i sigurt. Megjithatë, unë do t'i them Shëndrit vetëm kaq. Unë nuk kam shok këtu brenda, i kam të gjithë kundërshtarët do t'i nxjerr jashtë një nga një, por ama. Po do ta nxjerrësh ti jashtë. Vazhdimin e lojës të Mirit, ndoshta unë e di shumë mirë që Miri nuk luan dot vetëm, po dhe Rogerti nuk luan dot vetëm sepse nëse ka njëri që e njeh Rogertin këtu brenda, më së miri jam unë. Dhe e di shumë mirë që mund të lindi një marrëdhënie tjetër vllazërore për shkak të moshës që kanë, por duke parë interesat dhe pasigurinë që kanë në vetvete me njëri tjetrin, ndoshta mund të përfundojë tek ata në një situatë tjetër marrëdhënie. Qartë, Mateo. Unë kam qenë duke pi. Mateo. Ledion, doja të theksoj diçka, përveç pyetjeve të shëmtuara që bën, e para pri Rogerti, përveç pyetjeve, maj sekondo, përveç pyetjeve të shëmtuara që Rogerti, Miri, është duke folur Mateo, Miri, është duke folur Mateo, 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 ju lutem, fikeni mikrofonin e Mirit në këto momente. Fikeni mikrofonin e Mirit dhe do e hapni kur ju them unë. Përveç pyetjeve të shëmtuara përsëritse që ka bërë Rogerti ndaj Kristit ose Shëndritit për homoseksualitetin, që nuk e kuptoj se çfarë ka dashur të arrijë, maj sekondo, o Krist, Nuk di kokën prap tash që të zbartet fytyra, po nuk di zbartet, surrat palate. Po si për me familjen. Priti sekond. Po Ledion, respekt për familjen, se kishe respekt për familjen. Priti sekond, o Krist. Edhe për familjen time jam. O Krist. Mos e përmend një fëmijë. Ju çastë. Pa fytyrë. Që me gojnë se ti e më kejsa i. Që me gojnë se ti e më kejsa i. Banor. Përfundosh në vonë. Banor. Bane ati se do të pozicionin e babait ati. Banor. Nuk do të takoj fëmija jote. Kristi. Përveç pyetjeve të shëmtuara. Seriozisht, është hera e fundit që këtë sezon ju paralajmëroj. Është hera e fundit, sepse brenda një episod ju kam thirrur më shumë se sa 5 herë të njëjtën gjë dhe bëhemi lotshëm unë për publikun dhe për veten time. Se ju e pas keni ndarë mendjen që nuk keni fare respekt për ata që ju shohin. Po jo, mo Kristi, jo. O Kristi, Kristi, edhe një herë, Kristi, ty mund të mos më pëlqej fare mënyra se si flet Mateo, se si flet Rogerti, se si flet Miri. Ke detyrë ta dëgjosh deri në fund. Dhe e njëjta gjë vlen për gjithë ju. E kuptoj që nuk ndani të njëjtin mendim, por kini durimin të dëgjoni. Po si unë këto për ato që më atakon mua dhe më... Për cilën ta atakon, mo Kristi, për cilën ta atakon? Për cilën, si që akuzon ti, Kristi, si që akuzon ti për diçka tjetër. Pse duhet që akuzuesi të dëgjoj ty? Ke fakte? Qa fakte shke, mo Kristi? Cilat fakte ke? Cilat fakte ke? Cilat fakte ke? Edhe njerë, janë të gjitha biseda, se kështu është, shiko, e di cili është problemi me ju? Që juve të gjithve, ose të paktën një pjesë për jush, ju duket vetja më të zgjuarit, më të mirët, duhet dëgjohemi vetëm ne. Jo, nuk funksionon ashtu, sepse në kurriz të cave për jush, ka njerëz aty të ulur në ato poltrona që nuk i dëgjohet zëri i gojës. Vetëm për faktin që ju nuk keni minimumin e decencës për të dëgjuar dikë të mbaroj një fjali nga fillimi deri në fund. Dhe është shumë e thjeshtë.
Lasa shiu. Bollu për këdhelët, vazhdojmë me Mateo. Përveç pyetjeve të shëmtuara që nuk e kuptoj çfarë kuptimi kanë për Rogertit marrë vesh a është homoseksual shëndriti apo Kristi, nuk e kuptoj çfarë qëllimi ka apo çfarë interesi ka, po edhe tek sfida akullit ku Rogerti po merreshe me malin edhe po më ofendonte edhe mu profesionin të cilit i bëra disa poza bodybuilding që i quam ne. Rogerti filloi ty të pëlqejnë burrat, e ke vërtetuar që të pëlqejnë burrat, pas ke preferenca të tjera. Në momentin që një ditë thoshte je i djegur për dashurinë për Brikenën, ditën tjetër thoshte ty të pëlqen meshkujt. Kështu që Rogerti këtë kartën e homoseksualitetit, Rogerti e përdor si armë, e konsideron armë, edhe për mendimin tim Rogerti është thjesht një homofob. Edhe këtë armë e përdor me gjithë këtu brenda dhe e ka vërtetuar. Çfarë interesi ke ti Rogert? Çfarë interesi e ke? Çfarë traume ke ti? Çfarë traume ke ti? Çfarë keqet kanë bërë ty këto njerëz që ti përdor te kartën e shëmtuar për t'ia përmendur njerëzve? Na shpjego pak. Çfarë traume ke ti që e kthen pllakën një herë ndryshe? Po, ka akuzoj. Se në momentin që akuzon dikë, i djegur për dashuri, dhe ditën tjetër i thua, të pëlqejnë burrat, ti je homofob. Ti ke një diçka me Selin, shkoj me Selin, jo me mua. Për ty, se je turp, Selin vetmi dhe i pari që deklaroj, ja unë jam një soportus i komunitetit dua ta jap mendimin tim në këtë mënyrë. Ka filluar njerë që e para njerë Big Brother për pos fakti që ka qenë eksperiencë super unike për mua. E kam kuptuar që ky Big Brother ka qenë gjithashtu po aq paragjykues edhe Big Brother i epiteteve, se këtu çfarë kemi dëgjuar për çdo veprim që ti bën të natyrshëm. Një. E dyta, ka filluar kjo puna e orientimit seksual që një ditë që ky deklaroi që unë do dal, edhe përpara se të dilte vjen te unë dhe më thot, çfarë mendon ti, çfarë orientimi seksual ka Kristi? Dhe më pas në shtëpi është tër dëgjuar kjo temë sa për një djalë tjetër, për Mali nuk e pas kam ditur, po Mali dhe pas ka kthyer përgjigje, kur ndërkohë pas prajmit të kaluar, po ngacmonte Shëndrit, të lutem do e mbaroj mendimin tim deri në fund. Pas prajmit të kaluar, Ledioni tha, unë do e mbaroj mendimin tim deri në fund, mbyll gojën. Duke ngacmuar Shëndritin kaloi tek unë dhe unë i thash, e di si është puna ti djali dashur që po vën pikpyetje orientimi seksual të çdo kujt, të çdo të riu që jemi në 2026, jetojmë në demokraci dhe të lirë për të bërë me trupin tonë çfarë të duam ne. U çova dhe i thash, po jam lesbike, so what? Çfarë të duhet ty? Çfarë orientimi seksual ka unë? Dhe u çua Rogerti dhe Mali, një djalë i ri që pas ka kthyer përgjigjen e tij dhe të nesër më akuzuan mua për tallje. Ndërkohë Rogerti dashur gjysma e shoqërisë time janë të komunitetit LGBT dhe janë shumë krenari që ato kanë ndjekur dëshirat e trupit të tyre. Unë nuk jam homoseksuale pas homofobe. Edhe të quhesh, pusho të gjohet deri në fund. Të quaj dikush homofob, mos e merr për ofendim, po çoj edhe mbroje veten dhe kërko falje që vjen në pikpyetje orientimi seksual të çdo të riu këtu në këtë shtëpi. Okej, je. Okej, çka ke frikë? Edhe për posë fakti që pa ftyrën e vërtet Rogerti pa me dhe shumë të tjerë këtu që e pas kanë aprovuar fakti që Shëndriti dhe Kristi mund të ketë diçka më shumë. Shëndrit po. Mund të shtoj edhe diçka të lutem. Po. Të lutem. Desha të shtoj edhe diçka. Është turp, po ashtu për figurat si Artani, Miri e të tjerë, Stenaldo po ashtu, po më tepër për Artanin edhe për Mirin, të cilët kanë kalu vite duke ndërtuar karrierë, duke pru kultura kinë se treja, edhe vinë këtë format të tregojnë një karakter të poshtër, homofob edhe po ashtu, anti-supportues, duke treguar një paftyrsi të madhe. Mjaft se po flas unë. Ishte në klip Stenaldo duke qeshur aty. Ishte duke qeshur në klip te Lori Kafeja, bashkë me këtë qelpsir këtu dhe me këtë njeri që e përdoni si vegan apo si zar. Është t'ju vi turp, për çka po flesni, uroj ta gjeni paqen brenda shpirtit tuaj dhe të jetoni në seksualitetin tuaj të dashur dhe jo në fantazitë që i keni ndërtuar. Mirin, Kaç kisha? Jo, nuk dua të dëgjoj as në sekondë Stenaldo. Mirin më dëgjon, respektin tim.
Po nuk nëse ti nuk e respekt për mua, kjo është në rregull, nuk ka problem. Tani a mund të shpjegosh, jemi kolegë? A Erdan, Miri, a je dakord me ngacmimet, me pyetjet, me interesimin e Rogertit? Dhe një sekondë se po pyes Miri. Që i mbështet. Unë nuk jam dakord fare me mënyrën se si ai pyet, sepse ai këto i ka provokime dhe unë prandaj Shtratës jam dakord me pyetjen. Ti ke shtru hipoteza të çuditshme. O i patyr. Ti ke thirrë Shëndrita. Ai normal më. Ti s'po djen marrë. Edhe këtu ngritësh me mbrojt familjen tonë. Po ti ta dëgjojmë Shëndrita, ta dëgjojmë. Vjen kaq se djon kërkojnë ndjes. atëre me mënyrën se si ai i bën këto pyetjet, i bën me provokim se ne e njohim. O atë pëlqej pamja jote tregon. Ne ky çe ka po pyetjen. Dilte deta. Pra ideja është ti je në një ambient, ai bën këtë pyetje dhe duket sikur me veprimin tënd e aprovon atë gjën që Rogerti bën. Atëre edhe një herë po të them. Këtë po thot Shëndriti. Po pra, ato thot Shëndriti. Ato thot Shëndriti, atëre e dëgjuan Shëndritin. Po ka nerva, edhe durim, le të dëgjoj një përgjigje. Atëre po thoja që mënyrën se si ai pyet, mënyrën se si ai bën provokimin, se çesha. Jo mënyra, unë nuk nevojitet me ditë mënyra që bën pyetje. Absolutisht. Mos e çet drejt këtu. O Shëndrit, po prita dëgjojmë burr, prita dëgjojmë. Po le më nuk kam të drejtë të mësoj, edhe ti them Rogertit se si ai duhet i bëj pyetjet, edhe si ai duhet i bëj provokimet. Është bën lojën e tij, ka lojën e tij të bëj si të doj. Mësuesi dështuar. Unë përgjigjem ashtu siç jam përgjigjur, siç e keni parë te klipi, sepse siç provokon ai kur më pyet mua, ashtu e provokoj dhe unë atë me përgjigjen që jap. Unë nuk bëj pjesë. Nëse ka mundësi, nëse ka mundësi, të lutem, ne që më vjen drejtë për të folur. Nëse ka mundësi, të lutem, a mund të riqet vëmendja këtij njeriu atje që është Palaço, që Kristit, që më përmend në orë e minut këtu në shtëpi, po edhe tani në Prime e ka thënë mbi 15 herë më përmend gocën time që e kam si drita. A ka mundësi ky njeri mos më përmendi mua vajzën time? Ka mundësi apo jo, se s'ka lidhje fare me muhabetin, s'ka lidhje me diskutimin. A ka mundësi? Ose ma ishte mikrofonin dhe unë s'do ndëry. A i le të flasë. Okej, Arber, si gjykon ti këto pyetjet Rogertit dhe natyrisht reagimin e disave prej banorëve aty brenda. U përmend Tani, u përmend Alessio, Stenaldo. Ledion, në fakt mua nuk më pëlqen e gjitha kjo. Nuk më pëlqen as shkaku, as pasoja. Nuk më pëlqen as mënyra se si kjo pyetja që në të vërtetë është disi ngacmim, është mënyrë për të hedhur një lloj dyshimi tek Kristi. Nuk më pëlqen as Kristi që shpesh herë në situata të tilla kompleksohet. S'ka arsye të kompleksohet. Ai mundet ta tregojë siç e ka treguar gjithsej kohë që ai s'ka lidhje me këtë temë dhe që nuk e gjen veten te kjo temë. Së dyti, këto janë gjëra shumë personale. Edhe mënyra edhe kur të marrësh përsipër për të pyetur dikë për tema të tilla, duhet të kesh një lloj afrimiteti. Këto nuk janë pyetje që bëhen në pazar. Po me Kristi kam netu në goxha. Kristi ka qenë generali e marr për çfarë. Unë kam përshtypjen se ti një pjesë të ditës realisht mendon dhe pastaj flet. Pastaj një pjesë të ditës nuk mendon fare, flet direkt, del pa filtr. E kupton? Se nuk gjej arsye tjetër që më dakord tani, unë nuk do bi kurrë dakord me ca gjëra që mendoj që kanë një lloj norme dhe ti do t'i nxjerrësh nga norma. Ti vazhdo më vëlla, por ti je njëri prej nesh. Kupton? Je njëri prej nesh. Dhe përfaqëson veten tënde siç përfaqëson veten time. Por askush nuk t'jep as i drejt që të ngacmosh në mënyrë persistente se s'e ke bërë për herë të parë, një njeri që nuk e sheh veten aty dhe ta ka thënë që s'e sheh veten. Për çfarë ti e mban këtë? Për çfarë e mban ti këtë flakën? Për çfarë e mban ti këtë flakën? Për çfarë e mban? Për çfarë e mban? Përgjigjja është ajo. Më fal, përgjigjja është ajo, Roger. Përgjigjja është ajo.
lutem mos pyet do mund prononcu, e kam mbyll. Jo, Arber, je të fol. Përgjigje është ajo. Përgjigje është ajo. Çfarë të intereson ty është përgjigje. Është një temë që nuk dua ta flas me ty. Pa Arber, lutem. Arber, jo. Se provokime që ha unë, nuk I shikni ju, vetëm unë kryqëzor për pyetje që bëj. Nuk ka asnjë lloj kryqëzimi. Unë mendoj që kjo situatë është gabim, jo vetëm nga Rogerti, por edhe ato tjerët. Dhe ato tjerët që disi e pohonin, ju bote qefi, që ky krijoi një lloj tallje se kishte bën një zbulim, se ky ka përfunduar si ato, fluturon gomari, fluturon, edhe këta ha gjithë nga mbrapa. Monika? Mund vje shumë për qesh me të drejtën. Për historinë, po, për qesh. Po, për historinë, se Rogerti do të bëj atë rolin e naivit, që pyet çfarë orientimi seksuali, sikur me pyet si bë seks ti. Me që se jemi dhe mbasorës një të natës. Si që është shumë personale. Monika, a mundem të lutem? Ja, ta mbaroj mendimin Shëndritse. Ose më falë Monika, ose më falë Dion, se harrova. Kjo është një mënyrë e Rogertit, sepse ndoshta mund të ketë ndjenja për Kristin. E kupton? Edhe kjo është një mënyrë se si ai e nxjerr veten me kujdes. Më falë Monika. Më falë. Mjaft. Se kemë njoftë të lënda afër. Jo mos kam, nuk kam arsye unë të njoftë të afër, ajo është në dorën time, se në dorën tënde. Po s'kepse në zefër, se njërin që ke bërë me Kristin. Unë tallën për shoku jam, me deklaratat e tuja. Arber Adari. S'më bën përshtypjen, çdo njeri do varrose tek e tek, nuk varrosemi bashkë. Se nuk ma ke pifëri atje, jo unë. Jo, po ti, unë s'kam interes për atë, ti ke interes. Ti ke interes. Ti për ti, jo unë, pifëri atje. Po ti e pyet atë, jo unë. Ti po e pyet atë. Rogert. Sa ashtu e meriton. Rogert. Bile tani që po insistoj, mendoj që pas ke vërtet. Rogert. Dham, sym keme ty, Arber Adari, ma e men. O, Rogert, mos ishte temë, unë s'merrem fare me ty. Po, normal, po shiqyr që paguash, për tani opinion të mëndë sa. Rogert, është interesante se si Arbri thot një tezë që mbase ti mund të kesh ndjenja për Kristin dhe reagimi yt është një sekond. A më dëgjon more? Reagimi yt. A ne një nëjë pytja, e një të rëzim, se që një qatu baj një rimër, Eksakt, A shikon të shfar reagimi ke? Me një batut të Arbrit, ti ke këtë reagim. Ose shof Arbrit, ta kisha pa, nështë ta kisha qesh. E vërtet. Atere, e di qfar, juve që ju thot Rogerti këtë, e kishte me kujnë. A e kishte me kujnë, po pse ti me qajke? Me përkëdeli. Me kordele. O, Arbri ka miliona, unë s'ka miliona, unë jam për 100.000 për shoku jem. Aja të rëzi, e thunja për qef, unë e thunja për jetë avdekje. Po pse ku e diti sa ka Arbri? Ja ka bëllu garin fundë. Po ishte hipotez, marë vla, se unë që adi as du me ditë. Ta është mos kishe takuar tezën e Arbrit, përnda. Teza Arbrit është shumë e male, Se atë tezën ka mund që e pres nga një vite dhe s'ka ardhur akoma, po ti e pas ke takuar. Është mërzit shumë nga paralelizmi që i bëra. Bëra një paralelizm vetëm për të kuptuar se si mund të ndjehet Kristi një njeri me këto pyetje ngacmuese. Ju tha fyti filloi po pise lita tani se nuk e përballon dot. Uj se lita, që fillon dita, respekte. Ledion, kam nevojë të vetëm një... Ja, një moment, Senardo, një moment, Monika. Që të dalim aty ku doli loja, do më thënë, ajo që mendoj unë është që Rogerti e te i kalon, do të bëj pyetjen si naive ose si të sinqert, por faktikisht pa dashje lëndon të tjerët. Ndërsa nga ana tjetër, unë do ta shikoj që s'ka asnjë lloj arsye për të kompleksuar edhe për ta kthyer përgjigjen, edhe për të mos pasur dhe e kam thënë dhe vazhdoj ta them, nuk ke pse kompleksohesh për një gjë që ti edhe nuk e ke. Dhe normalisht edhe ta kesh, edhe mos ta kesh, s'ka asnjë gjë të keqe sot sepse
në fund të ditës të reagosh kundër një sër konsistent, një sër kaq ditështu brenda të të bërit pyetjen dhe ti thua kompleksitet. Po s'është më kompleksitet, po nuk është më kompleksitet. Çaj keni këto kompleksitet për të bërë me shpatulla pas murit, që si do të shkoj të lëm një derë të hapur për të vërtetuar datin sondazi. Ku del kompleksiteti? Jo, ka viktimizim fare. Nuk ka viktimizim fare se është në situata e 4 që mua më do të më të pjesë. Pik. Nuk është situata e 4. Për të lënë një derë të hapur, si do që të shkoj, Kristi, nuk është fare situata e 4. Jo, të pranoj fare kompleksitetin. Është reagim ballë për ballë gjaku. Ore, çfarë problemi ke? Na treme tash. Ore, çfarë problemi ke? Cili është problemi? Cili është problemi? Ai bëj pyetje Kristi, Kristi, zgjuarësia e Rogertit në këtë pikë, se është prandaj them që po të keni durimin, se ju keni reagim gjaku, edhe kur të shkon gjaku në tru, natyrisht nuk mendon dot. Zgjuarësia e Rogertit, që natyrisht siç edhe e vure re nuk e mbështeti as Arbri as Monika, është që çështjen ta shtroj si pyetje, jo si fjali dëftore. Pra, zgjuarësia e tij është që asnjëherë një sekond nuk thot një statement, ai nuk thot që Kristi është homoseksual, ai pyet çfarë orientimi seksual ke ti. Dhe më vjen keq ta them, po mënyra se si ti reagon, je komplet i peshkuar vlla. Je komplet i peshkuar. Sepse nëse ty një Rogert, për të cilin ti nuk ke as konsiderat, të cilin ti nuk ke as një lloj ndjesie për të ore, as nuk e llogarit se kështu ke thënë tërkohës. Për ty, si ti ishte Rogerti, si ti ishte Karrigja, thuti njësoj është. Dhe pikërisht kjo Karrigja me një pyetje ty të çon në këtë tilt nervor, atëherë të ka peshkuar, nuk qen ka para nuk është një Rogert, po ka qenë një Seno, ka qenë një Casey, ka qenë një Ina, pastaj vjen një Rogert, dhe e dyta fakti se ku bëhet kjo lloj pyetje. Seno, Ina dhe Casey nuk janë më aty. Rogerti është aty. E dim shumë mirë se ku jemi këtu dhe nuk kemi një jetën jashtë që unë të kaloj dhe jetë. Po këtu ndiqem 24 dhe ka këtë lloj rekordi dhe ka këtë lloj. Dhe më lejo të të them, gjithë kohës gjatë gjithë jetës. Se më lejo të them se e nisi Shëndriti, jemi në 2026 dhe më beso për këtë, as nuk i plas njeriu se çfarë orientimi ka njëri apo çfarë orientimi ka tjetri. Kemi halle shumë të mëdha se sa këto për t'i mbajt pishtarin njërit apo tjetrit. Që mendoj, nëse ky burri i bie të diskutim bururia e tij, çaj ka ngelur më. Çaj ka ngelur më. Mbyllim zyrtarisht televotimin për të preferuarin, ndërkohë që bëhen të dhënat gati, marrim edhe sa mendime të tjera në lidhje me